Ore do më raj, po zhduke, po arratise për Meksik, vlla. Po marrë vesh që më ndodhi mua. Qjo, vlla, për zoti, qa ndodhi, vlla? Pyeti njerëzit e audienca që ndodhi. Po çuna, qa ka ndodha, vlla? A e ben vetë një lojë të rrisin dhe qik dhe mua me like atë kanë, vlla. Ndihmoje qik zë, një atë, vlla, fshatarin tënd, vlla. Se jemi nga i zona, vlla. Urvo. Po pse përgjigjesh telefon, vllai? Na bere me rat. Kisha telefonat, vlla. Mi Qa ka ndodhur, o Gucci, qa ka ndodhur, vlla? Pjeke dorën. Po më zë gjumë. Po Qa je s'ka i bërë, bërë vlla? tensionin adrenalina. O Gucci, qa ka ndodhur, vlla? Me gjuajtë me pistolet 6 herë, 3, 8 6 herë, pistoleta. qa thua, vlla? Po si ja bere ti? Pas ke qenë i fortë, vlla. I kapa me plema, vlla. Bam, një me Qa plema. thua, i more... Mirë ja bere, po ku, në Fiera, vlla? Jo, në Durrës. Qa thua, vlla? Ja i se ose janë këta ikere. Jam me dy Qa pluma, thua? jam me dy pluma në krah. Si punë e ime që janë nga thikën këtu, vlla. Shikoje, Po na. fikën, shiko fikën të dora. Ja thika, vlla, shikoje. Ue, ue, qa thua, vlla? I njefti ata? Jo, Qa thua, me Aj, se do gjithë menda, flas. vlla? Shiko plumat në krah, shiko plumat. Po askin qenë pa besë njerëzit, vlla. Qa bëhet kështu, Ishte, vlla? po festoja ditëlindjen, po haja diçka në restorant. Shikoje. Ua! Qa thua, vlla? Këtu provon gjuanin fytyrën, Pa s'ke zora. marrë Provon gjuanin Ua, fytyrën, zora dorën para. Po vlla, që ke i forti, vlla, trujt zoti, që ke shumë i fort, vlla. Më therën kurriz, vlla, më therën kurriz 4 herë. Ua, qa thua, vlla, plumbi aty, vlla. O Lungo, qa bere vlla, mirë jam. Mirë, si e, vlla? Mirë jam, mirë. Po Lungo, se nuk të gjoj gjë se kaloj. Një ke na lini rahat. Ciao. Ciao, O, Lu, si e, o vlla? Lungu, Mirë jam, o vlla, mirë këtë. Po, o Lungu, po. më therën me fik në kurriz. Qa thua, vlla? Ue. No way. Po Gucci, të dalë dhe unë ta marrë në njerin aty, të jam acaruar dhe unë se po më kërcënoj dhe mua do të heqim qafe në Kolumbi, do ikim me Meksik, vlla, do zhdukem. Ore, jem mirë ti, jem mirë, ajo ka rëndësie. Se të pyeta dhe një mesazh, të shkruajta po as të përgjigje. Mirë, Bili Alman, inshallah. Aj se do të dëgjojmë këto ditë më afër. Po Gucci, mirë no jam ti plumba, vlla. Mirë no ishte, nuk ka beste e minta, vlla. Jam, U, e di gjeta, o Bilial, Ore vlla. s'po digjitale ta bëj mute më lungun. Ha, vlla, fol. O vlla, po na bere me rakere. Gjeta antiplumin më të mirë, vlla, ka pa mikrovalin kaq, imagjinoje, vrym mikroval, edhe mu futin dorët. Po ti je me fat që është futur e të ka dalë ai, se po të ri brenda je, disa të dhëm pa i pill motra pastaj? Do ishin krevat tani vetëm në dhimbjet po të kishte ndajtur brenda plumbi. Po ikë se je me fat, ndodhi ç'a ndodhi të paktën riqetësou aty. Hey, what is it good for? Absolutely nothing. Hajde se do të dëgjojmë në afër. Do të dëgjojmë në afër. Do të dëgjojmë në afër. Je mirë vlla, kjo ka rëndësi. Ja, I'm good still, bro. Ti? Me të shtëpisë folet gjithë mirë, i qetësove A njerëzit. ti me e bë këtë kërcim? Oh, mezi! Come on, fuck off, bro. Don't play the dumb mate. No way, man! Ah, man. Hajde se s'dua të flas shumë këtu, po do të dëgjojmë në afër, e ke parasysh veti. Mirë, vlla. Mirë se të vish. Në këtë jetë 1 e 1 bëjnë 2 vlla, është matematike sakt. Bëni të follow në Instagram, bëjmë 100.000. Bëni tërë follow në Instagram, bëjnë 120.000. Amin. Po... Le se do flasim, mika vlla. Mirë, vlla, shko, zoti Të rujt Allahu ma, të rujt Zoti madh, vlla. Amin, gjithashtu. Hap syt aty, mos lëviz na fjeri. Okej. Hajde, vlla, se dëgjojmë për një 3 ditë. Respekt, Bilian. A Lungo? Po ku në Durrës, vlla, ku në Durrës? Te në shoku jonë, vlla, te Çadoti, Çadoti. Te kri, um, te Sidti. Bilal, respekt. Respekt. Pas ke dalë në lajme, në gjitha lajmet e Evropës. Edhe në Angli, edhe në Amerikë. Po kuçi, pas ke dalë lajme, Ka vlla. thy rekordin e jeta është qef, vlla. Qa Ka thua, ka vlla? ndonjëherë aq shumë likes, jeta është qef. Qa thua, Top vlla? Channel, feva rekordin aty jo. Po çuna, do dalë dhe unë do marrë një me thram te, vlla. Pikën e kam këtu, e çuna, do më dalë dhe unë. Për zotin lartë. Ka i gëzari, vlla, ja. Hajde bëjmë një lojë, vlla, hajde. Vetëm erva të përshëndesim. Hajde po, me hajde, një, vlla, njerëz, po, Bani follow Lungos. Ndihmoja çik lungo në vlla, ngrihet çik lungo. Po çuna, po eci çik me like vlla. 8000 like e Gucci sa e hapa vlla. Do bëjmë të nima Gucci. Do ta 3 milion me like. flam aty. Ti ngul 3 pikën milion o like. njeri, to vlla. Të dalë dhe unë aty, ta e bëjmë të nim. Qa do vlla? Rrije rrije Lungo se do të fusin burg. O Lungo, është bërë në Shqipëri një cigare, një cigare 7 në një vjet. aty vlla. O Lungo, një cigare 7 vjet, o Lungo. Për zotin lart vlla. Do dal aty, do puth në një aty, qa duash ti vlla. Ta puth në njerën drejt për drejt. Jo, unë vetëm dua gjet, dua të gjej një shoqe me puf, se më thanë që të heq dhimbjen pufja. Një, o Paula, faleminderit shumë Allah. Do dal të marr me them në njërin tani çuna. Hajde me dënime, qa doni ju një jetë kemi. Do gju në njëri të bytha, nga mbrapa me plëm. Me Po e thru. provojmë gjuni mua në byth, o, o Lungo, provojmë gjuni në byth. pra. Për zoti, kur, qa dush ti vlla? Hajde bëjmë të nim. Provojmë gjuni në byth, i thash ore beqe jeni juve që doni me gjuhet byth, gjuni drejt për drejt. ore. Ay, qué pena, pues solo me queda lo junto de cebolla. Sopita, de verdurita. Gucci ki kujdes vlla. Nuk ka beste, nuk ka beste këta minjtë vlla. Maricita, me ponen ¿Uno Junior o qué? Ja ta buk do dal tani o Gucci. Sa mbeturina s'po i komentoj fare unë. Merre me mi unë. A ver, a ver si en esto puedo. Do dal tani sa dush ti, hajde bëjmë të nim. Respekt njerëz, big tax, faleminderit njerëz, zoti ju ruaj. Ya, ya, ya.